Shqipëria mbetet një ndër vendet më të varfra të Evropës. Familje shqiptare në pamundësi të përballimit të jetesës me të ardhurat që kanë, kërkojnë shpesh ndihmën e të afërmve në emigrim. Vit pas viti, paratë që emigrantët dërgojnë në vendlindje janë në rritje. Raportohet se gjatë vitit 2022, emigrantët dërguan në familjet e tyre 1.2 miliard euro. Kjo është sasia më e madhe e parave të dërguara ndonjëherë, e përkthyer në 9.2% të buxhetit të shtetit. Afërsisht, një në katër familje në Shqipëri jeton me remitancat, shifër që pritet të rritet vit pas viti duke parë vështirësitë e kostove të jetesës. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se rritja e remitancave ka vijuar edhe gjatë vitit 2023. Për 9 mujorin, dërgesat e emigrantëve arritën në 1.05 miliard euro, një rritje me 16.3% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Pritet që deri në fund të vitit të kemi më shumë dërgesa në para se sa në vitin 2022 që u mbyll me 1.2 miliard euro. Keq menaxhimi i taksave të qytetarëve nëpërmjet tenderave korruptiv, koncesioneve që zgjasin dhe përfitojnë fonde shtesë se parashikimet, korrupsioni administratës dhe vjedhjes nëpërmjet skemave fiktive, bën që shqiptarët të varfërohen dhe një grup njerëzish, pjesë politikës apo të lidhur me politikën, të pasurohen çdo ditë më shumë.